Intervenim Matoshi sepse do kalojmë do flasim edhe për çeverisjen. Prandaj nuk është në saj, si do kjo Matoshin, sigurisht. Ala Matoshin. Sigurisht 2500 metës. Nuk është. Nëse bëhemi korrekt. Nuk është në saj. Telefon qytetarëve të cilët na ndëgjojnë, edhe nëse edhe qytetarët bëhen korrekt të ndëgjojnë, edhe lexojnë çka po ndodh me fotën e tyne, e nuk bijnë prej manipulimeve, pajtohet për mos zbatimin e marrëveshjes ndërkombëtare janë gjitha qeverit para Albin Kurtit. Sepse nuk ka forë që jenë për shtetin Zoti Kastati. Sa do që thoni që ka pas protestat të rrushme, nuk do duhej asë një forës me qitë në dy kujtë shtetin e Kosovës. E qajo forës e ka qitë në dy kujtë shtetin. Sepse ka pas interes edhe në departi tjera, që ai asociacion mos mu bon. Ka pas interes për shkak të votave Zoti Kastati. Për një gërgjë vota, Kosovës që ju kanë hupë 10 vjetë. Apo doj mu bo ferë dhe inë. Edhe sot ka dilema. 2013, e kini nga tërëm Zoti Kastati, sepse 6 pikat e 2013 e përmenin që struktura asociacionit do tjetë si pas strukturës të asociacionit eksistus. Po jo verdikti gjykatës kushtetuse. Të verdikti i gjykatës kushtetuse për parimet e asociacionit, cilat nuk është e vërtet që i ka hudhë pushtë. Sepse kjo manipulue 10 vjetë nga levizjave të vendosje, edhe nga njëso eksponent nacionalist, thotë, nuk jo në përpudhje të plot me frymen dhe gërmen e kushtetuse, që ka do të thotë kjo? Gjutari mirë, juristi mirë, këto i eliminon me një fjallë, me një presje, me një pikë. Besoni ose mus besoni. Dhe une, me halin tem, kisha me punë në frymë të kushtetuses 4-24 pika. Që shumë jurist. E lemon juristi zoti, por është shty me qëllim nacionalist, se se kam bisundu teza që Kosova s'bon ku gjo në dhe. A në vjen, delegacioni Kosovës, zotni të ndërum, e ka planu këmbimin, asuacion për pararësi kombëtare. Dhe kur kërkush nuk ka qeni zotin nga ta bura dhe gra, që kanë qenë atje me dojnë me të regu drejt popullit Kosovës. Pavarësia e Kosovës është në zirë në bazë të asociacionit. Është kemë vy, një drejtë, menit e drejtë. E këmë thonë, po e përsëris. Tri jonë shtyllat mbite zilat është dërtu shtiti Kosovës nga ndërkomtarët. Ndëshkimi Sërbis për tentim genocid. Është një, është qëllirimi shqiptarëve dhe të drejtat e ty në ertë leqme. Dë, dhe mbrojtja e dy fysht ndërkombëtare sërbëve të Kosovës. Kërkur se dhe thëtë, këtë që vërë dhëjnë shteti dytë shqiptarë në Balkan, e nuk është, po vje keqë që sështë, shteti i dytë e i tretë e asë kështu më nuk ndërtojnë shtetët, po ndërtojnë basë konstitucionit juridik të radit botënorë një randi egzistus të mardhone ndërkombëtare. Okej, shkojmë të utje, tash, është shumë shumë, qaj në huvë dhe kom bërtit qëtu, që kanë mu këthyje në marveshen e ratifikume në kuvend, që aty ju në këthy, por, është vetëmenajin mjë plus. Këto që e tha Kastati, dy gjera që ndërojnë, po ashtu. Rezoluta 12.44 në preambulo fatale, por, është një dihotomi e qudishme, që bashkimi evropian nuk e di pse e ka bo. Thotë, blenë rezoluta 12.4 dhe kushtetuta Kosovës cilat përplasin një una me tjetër. Sepse me kushtetut e Kosovës, Kosovë është shtetë soran i pamvarën, ndërka që me rezolutën 12.4 është pjesë e Serbisë. Që shkojnë bashkë të në preambullë? A din të kush mund thonë, që shkojnë bashkë? E para dhe dyta, po ashtu që unë në fillim me përmenda, arbitrajë. Arbitrajë është një piterfejt, kushtimisht, me thonë i ri. Në Kosovë. U rikëthy një kompetent e bashkimit e Europian. Bikëqyria e pavarësis, u rikëthy? Po, u rikëthy bikëqyria e pavarësis. Me tendencë, me u sovranizu, na shiko, se letër me akuzu qeverin kurët, ose kodra qoftë, ose albinë, ose vjosë, po duhet do mëhon me marë përgjërësi. Une marë përgjërësi, po une, ashtë sa këm pas përgjërësi. Une e këm thonë s'paku. Ati që thëjnë, fulla e pë 10 herë, 100 herë, ja, këmë thonë që të sanë.
Nuk keni qare pa u kthy qatyre pa bo qito, sepse me 84 votat grave dhe të bullave të Kosovës, është ratifikun ku vend. Dhe asë njën nga ta, nuk vinë qitu, nuk shkojnë studio me thonë dërtetën, që e kanë qutërën dhe kanë votu. Dhe tash, i vetëmi faj i zotni Kurtit është që ka honë do tash bëjnë, sepse s'ka ditë. E nuk e ka ditë që nuk shbohet randi, po të nërë kujna t'i teke. Falni. Do me thonë asociacioni s'ka qare po e bo kajtë pedim. Edhe që komu bo në frimën kushtetu se kajtë pedim. Do të të që shpesha PDK-ja është ka brengosit, apo e shkel Albin Kurti kushtetutën, nëse e dërgën draft statutin e asociacionin kushtetuse që s'ka qare pa dërgu, apo jo. Nëse, do me thonë, sepse gjykota kushtetuse e ka marrë një